Përshëndetje të gjithëve. Ju falenderojmë për praninë tuaj në këtë konferencë për shtyp pas ndeshjes së parë gjyros parë eliminatore të Champions League. Shkëndija fiton 5-0 dhe New Saints fitoria 10 në Europë e parë në Champions League. Këtu shefi stafi teknik zoti Gjendi Posmani për të dhënë opinionin e tij, më pas i hapur edhe për pyetje. Më së pari urime lojtarëve për fitoren. Fitoren Binçi. Sa i përket lojës, mendoj se shkëndija në këtë lojë tregoi një lojë cilësore e cila rezultoi me rezultat 5-0. Edhe pse në momente ishin vërtet në momente të ralla, por bom gabime, por shumë shpejt ktheheshin edhe e luajtën atë lojën që u morën vesh. E bëjnë kështu lojtarët e mëdhej, sigurisht. Paraqitet një pak papritur në pres konferencë, japim fjalën autorit 4 golave, Besart Ibrahimit. Besart, për shtypjet tuaja për ndeshjen e sëmundjes. Besoj që ndeshje me të nëson zhvillon një lojë të mirë. Dham të gjithë lojtarët maksimumin, edhe më deri aty të rezultatit pozitiv që është 5-0. A e kumë prit edhe gjithasht dhe isha i knaqur me fitoren pa marrë gol, sigurisht si jam i knaqur. Por në jetë edhe loja në Vels, ku duhet vërtetohet ki rezultat. Normalisht dojë në mund e shqunesh edhe më shumë, po më besoj që jena të knaqë me këtë rezultat që e kemi. Faleminderit, gëzohëm që kemi këtu edhe misafir për Kosove. Sigurisht se shkëndia në presëm në të ardhën në bëndë të klube dhe ma i mirë me suksese ndërkomtare. Sa i përket të lues në Kosovë, po, si pëse jo, sigurisht se ne kishim plan këtë vitë, do me thonë tashë në 6 mujë të luim një luim me Prishtinër, por orari i këtine i lueve në Europë nuk në lejoj. Normalisht që jemi të knaqë që kemi tifozë dhe prej në Kosovë, e kemi vrejtë që gjdo 6 muaj i bojmë testet mjekësore në Kosovë dhe e kemi vrejtë që me të vërtet kemi një tifozëri shumë të mirë dhe nga përkrajnë shumë. Po sigurisht se këto lojët e para, jo vetëm në Europë, por edhe në kampionat, jonë të fështira, edhe për shatë kikëzim është edhe ma i madhë se... Sigurisht se jam i knaqë. Po qdo herë ku shënon, e ka knaqësin e vete. Ndo shtë ndeshe qira ka pat një knaqësi pak më të madhë. Po normal edhe në këtë ndeshe së mungon të knaqësi. Po ka ko edhe një avë ditë, ndo të shofëm, ndo shtë edhe të kombinojmë pak me formacionin. Rimzi Fejk Selmoni lujti shumë pak, por ende... Luet e atinit mira i presëm në të artëmen. I falenderojtë gjithve që ishit pranishëm, duke lënë takim sigurisht të herën e ashme, sepse kërë rezultat në e bëndësi që për 2 javë të akojme një ndeshje tjetër europian. Dera të herë, mirë mbeqit.